Parlate pure tra di voi. Ora 8 e mëngjesit, dy të burgosurit, Elsoni dhe Saidi, ndodhen rrugës për në punë. Të dy janë kamerier në Il Galera. Të dy ndodhen prej vitesh në burg. Pse, këtë të dy nuk e kanë të lejuar të tregojnë. Urdhri drejtorisë së burgut. Megjithatë, Elsoni dhe Saidi kanë një liri lëvizje thuajse si në hotel. Kur shkojnë për në punë, shumica e dyerve janë të hapura dhe kontakti me rojet e burgut dhe të burgosurit e tjerë është miqësor. Ka 2 vjet që Elsoni e shijon këtë shkallë lirie në saj të punës në restorant. Ajo i jep një kuptim kohës në burg. Për un uomo më e bukura dhe më e rëndësishmja për një burr është të jetë i dobishëm. Kur zgjohem në mëngjes, e di që jam i dobishëm për familjen time dhe që mund ta ndihmoj. E ajutoj la mia familia. Familja është ajo që i mungon më shumë në burg këtij shqiptari. Por kur shtron tavolinat, u jep shkëlqim gotave dhe u shërben klientëve, Elsoni ka ndjesinë se ka sërish një farvlere. Në burgun e mëparshëm ishte ndryshe. Prandaj ai kishte aplikuar 3 herë që ta transferonin në Bolate, sepse këtu janë në qendër të vëmendjes puna me kuptim dhe madje arti. Mendoj se heqjen e lirisë mund ta kombinoj me mundësimin të burgosorve që ata të kenë një dobi për jetën pas burgut. Ata duhet të jenë në gjendje që të kontribuojnë sërish për shoqërinë, sepse një kuotë më e ulët për sëritje e krimit, natyrisht që e rrit sigurinë e shoqërisë. Dhe suksesi duket se jep të drejtë. Vetëm 20% e ishtë të burgosurve të Bolates janë recidiv, mesatarja Italisë është të rreth 70%. Perspektivat mira pra dhe për Elsonin dhe Saidin, dërko ka ardhur të shoqëroj shefja e tyre, Silvia Poleri. Ajo verifikon rezervimet për mbrëmjen, pritet të vinë 20 vetë, dhe gjithçka duhet jetë perfekte. Duam t'i themi shoqërisë atje jashtë se këtë herë do të vini te ne në burg. Rehatoni dhe shikoni vetë sa njerëzish veprohet këtu, atë që mund t'ju ofrojmë dhe atë që dim të bëjmë. Në kuzhinë sot e ka radhën Federico të tregoj atë që di. Ai ndodhet që prej një viti në Bolate, ka dhe 5 vite për të bërë. Deri atëherë ai ofron kare mishi qëngji me çokoladë, eskalop milanez dhe njoki karotash lejla. Një interpretim i ri i gatimeve klasike italiane. Kjo i ka sjellë restorantit lëvdata nga Gida Michelin dhe nga New York Times. Puna më pëlqen shumë, gjithmonë kam dashur të gatuaj, që i vogël. Për para se të më burgosnin, kam punuar edhe si kuzhinjer. A do t'i pëlqente të vazhdon të këtë punë dhe jashtë burgut? Po, po mendoj madje të punoj pikërisht këtu ku jam, kur të lirohem. Për punën në Il Galera, të burgosurit marrin 1.000 deri 1.500 euro. Prej tyre një pjesë e madhe u vete familjeve të tyre. Po diçka e vëmë një anë dhe për veten. Kur të dalë që këtu, me kursime do të ndërtoj diçka të vogël time. Pastaj jashtë mu të bëj hapat e parë. Ka ardhur mbrëmja dhe menaxherja Silvia Poleri kalon në tavolinat e klientve. Edhe Saidi dhe Elsoni kanë shumë punë. Klientët janë të kënaqur me shërbimin. Frikë nga kontakti me të burgosurit, ata nuk kanë. Një ditë këta njerëz duhet përballen sërish me botën atje jashtë. Po të punojnë këtu, ndoshta mund të ngrohen sërish në shoqëri. Një akt balance midis risocializimit dhe kuzhinës elitare. Para së gjithësh kjo do të thotë punë rënd, si në çdo restorant tjetër, shpesh deri natën vonë.